20 tonë kastraveca janë bllokuar në lushnje pasi kanë rezultuar me normë të lartë pesticidesh të përdorura. Mësohet se AKU ka zbuluar gjatë analizeve prezencë të oksamilit, që është ndaluar për që fermerët shprehen se nuk e kanë këtë informacion. Sasia në fakt do të nisej për eksport. Gishtin prodhuesit dhe tregtarët për këtë drejtojnë tek farmacitë që i tregtojnë dhe institucionin që i lejojnë. Problemi ishte të gjithë i neve që prodhojmë prodhimit trangullit dhe ka dalë me mbetje oksamil, që është hequr nga tregu në Komiteti Evropian. Ndërsa këtu kjo lëndë shitet në për gjithë farmacitë është e lejushme. Me këtë ka lejuar shteti. Ligjet e Evropës kanë ligjet e tyre. Këtu tek ne janë ligje pa ligje, shtet me tre ligje. Ligji i parë është futen pesticidet, këtu tek ne ku nuk lejon në Evropë. Farmacitë bujqësore po e falimentojnë bujqësin. Kam bërë analizat, kam marrë kampion kompania di, ka bërë analizat e ka dalë me pesticidet të ndaluara në be. Në këtë rast është oksamili, quhet lloj preparatit të ndaluara në be. Madje një numër i lartë pesticidesh të ndaluara në Bashkimin Evropian, në Shqipëri gjenden normalisht. Por problemi është edhe mungesa e një laboratori. Ja ka dhënë dikush? Ne nuk e dinim, nuk kemi pas dhënë afare dhe ne shkojmë në farmacitë dhe e blejm normalisht si blejm gjithë gjëra dhe e hedhim. Nuk e dim që ishte e lejuar, nuk ishte e lejushme nga Komiteti Evropian. Të bire edhe një për të bërë analizat këtu në lushe, këtu është bastioni bujqësisë i serave. Kjo është katastrofi për neve, edhe për fermerit. Ti bëj analizë, bëj Gjermani analiza, ta marri dhe Ministria e Bujqësisë titoj fermerit. Që po, ta drejt ajo që ky trangull ka mbetje. Ne jemi ndër më të mirë, tu i kontrollojmë i bëjmë me këtë lloj mënyre që po ju tregoj, por prap nuk jemi në nivelin e dur. Sasia e bllokuar nga autoriteti kombëtar do të groposet në mbikëqyrjen e inspektorëve.